Me njërë pas zyrtarizimit të koalicionit PSLSI, zëvëndës presidenti I Parlamentit Europian Gjani Pitella, që bëri thirrje për këtë bashkim kanë bëritur në Tiran, pikërish për të takuar Edi Ramën dhe Ilir Meten. Mëngjesi me Ramën I ka shërbyer Pitelës për të përcjell mesajin se bashkimi PSLSI ishte vendimi I duhur dhe një kusht për të garantuar një qeveri të re në shërbim të shqiptarve. Këtë Pitella e ka theksuar dhe në takimin e më passhëm me kreun e LSI Ilir Meta, duke shtuar se duhen lënë pas e shkuara dhe duhet parë drejt së ardhmes. Dhe brënda këti bashkimi të math të kombit, duhet parë dhe bashkimi dhe rikuperimi I forcave të majta socialiste. Ky është kushti që Shqipëria të ketë një qeveri të re, që tjetë e përqëndruar tek procesi integrimit në bashkimin evropian. Ne duhet të realizojmë ëndrën e qytetarëve shqiptarë, që është bashkimi tyre në familjen e madhe europiane. Dhe jam I bindur se alianca PS-LSI mund të ndihmoj Shqipërinë në këtë aspekt. Kreu I LSI Meta ka dhënë sërish angazhimin e së majtës për përshpejtimin e vendit në bashkimin evropian, por I pyetur nga Vision Plus nëse kishin marrë garanci nga Rama për të kaluar tre ligjet brenda këtij sesioni, përgjigjja ishte. Lëvizja socialiste për integrim e ka filluar ditën e sotme si një forcë në opozitë. Por gjithnjë me angazhimin kryesor për të kontribuar stabilitetit të vendit, dua të shpreh bindjen time se do të bëjmë gjitha përpjekjet që procesi integrimit evropian të marrë një nxitje të re, një impuls të ri brenda këtij mandati të parlamentit. Edi Rama si adoperato. Unë mendoj se Edi Rama dhe Partia Socialiste është angazhuar gjithmonë në procesin e integrimit dhe jam I sigurt që Partia Socialiste nuk do të jetë bariera për avancimin në bashkimin evropian. Gjithçka do të bëhet që ky proces të vijojë. Vetëm pak ditë më parë Gjani Pitella ju drejtua me një letër kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama dhe kryetarit të LSI-s Ilir Meta, që të bashkoheshin për të fituar zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit.